Një legjendë që na kthen në rënojat e lashta të qytetërimit Maja në Meksik në Jugut. Një legjendë që ka befasuar studiuesit dhe shkencëtarët për dekada me radhë dhe që ndoshta fshet përgjigjet e vërteta për pikpyetjet tona të shumta. Përgatituni të mësoni diçka të re, të mistereve i përket legjendës së kafkave të kristalta. Mendoj se zbulimi i kafkave të kristalta përfaqëson një nga misteret më të mëdha të njerëzimit. Zbulimi i tyre në shumë drejtime sfidon disa bindje themelore që ne kemi krijuar gjatë shekujve për njerëzimin. Chris Morton dhe Kerry Louis Thomas, autor të librit Misteri i kafkave të kristalta, e dëgjuan për herë të parë këtë legjendë gjatë pushimeve në Guatemala. Kur dëgjova për herë të parë për legjendën, më duk diçka shumë interesante, por asgjë më shumë se sa një tregim tipik i mitologjisë. Shoqëruesi i tyre vendas u tregoi dy vizitorëve një histori interesante mbi 13 kafka të kristalta të realizuara përsosmërisht, të cilat ishin lënë si trashëgimi që prej mijëra vjetësh nga pleqtë e lashtë të Maja, qëllimisht për të zbuluar nga brezat e ardhshëm. Legjenda thot se këto kafka janë lënë pas nga stërgjyshet tanë më të hershëm, që nga thellësitë e kohës. Këto kafka janë objekte që përmbajnë njohuri të shumta dhe urtësi të thellë. Ato përmbajnë informacion mbi historinë e shkuar të planetit tonë, evolucionin e njerëzimit dhe mbi të gjitha të dhënat plota mbi qëllimin e njeriut mbi tokë dhe fatin e tij në të ardhmen. Mendohet se kafkat e tjera ende të pazbuluara ndodhen në Amerikën Qendrore dhe Jugore, ose ndoshta edhe në jugperëndim të Shteteve të Bashkuara. Por megjithse informacioni jetësor gjendet teorikisht brenda tyre, gjithnjësi pas legjendës, njerëzimi nuk ka arritur ende atë shkallë zhvillimi që të mund t'i kuptojë ato. Legjenda profetizon se një ditë në një periudhë krize të thellë për njerëzimin, të 13 kafkat e kristalta do të rizbulohen dhe do të mblidhen përsëri të gjitha në një vend. Dhe kur të bëhet kjo, ato do të zbulojnë informacionin për të cilin vendasit e Amerikës Qendrore besojnë se është me rëndësi etike për mbijetesën e racës njerëzore. Krisi dhe Kerry filluan ta studiojnë seriozisht këtë histori pasi mësuan se 5 nga 13 kafkat e shumë përfolura tashmë janë gjetur në disa vende të Amerikës Latine. Një nga këto kafka sot gjendet në Muzeun Britanik, ndërsa një tjetër në Muzeun Kombëtar Amerikan në Washington. Një tjetër është në pronësi të një personi në San Francisco, një në Texas dhe një tjetër në Kanada, në pronësi me një gruaje të quajtur Anna Mitchell Hedges, e cila e ka gjetur atë në vitin 1924 gjatë disa gërmimeve arkeologjike me tjatin e saj në qytetin e humbur në La Buntan, në xhunglat e shtetit të Belizës. Në moshën 19 vjeçare, Ana arriti të zbulonte të parën nga 13 kafkat e kristalta, dhe sot ajo është e gatshme të tregojë atë kafkë në shtëpinë e saj në Kanada. Kur e pash për herë të parë kafkën, ndjeva se ajo kishte një cilësi shumë të lartë hipnotike. Ajo tërhoqi vëmendjen time në një mënyrë të tillë që nuk e kisha provuar kurrë me objekte të tjera. Disa njerëz skeptik pretendojnë se kafka që është në pronësi të zonjës Mitchell Hedges nuk është as pak një objekt i lashtë, por vetëm një mashtrim. Për të hedhur poshtë këto pretendime, Ana e vuri kafkën në dispozicion të ekspertëve për të testuar me metodën e kuarcit të kristalit. Kafka në pronësi të zonjës Mitchell Hedges dha kompanisë së kompjuterave Hewlett Packard për t'i bërë testimet shkencore që do të tregojnë vjetërsinë e saj. Por ekspertët mbetën të shtatë kur vërtetuan se ai objekt nuk kishte asnjë shenjë punimi nga veglat e njohura deri më sot. Ato përpoqen të llogarisnin se sa kohë do të duhej për të realizuar një punë të tillë. Dhe duke patur parasysh faktin se ai lloj kristali ka një forësi të parafort me atë të diamantit, vlerësuan se për të përfunduar punën me një objekt të tillë ishte nevojshme puna e disa brezave. Më pas u pa se nuk kishte as shenja të gëvendjes me dorë. Dhe kjo gjë e detyroi njërin prej anëtarëve të grupit të ekspertëve të Hewlett Packardit të shprehet se tani nuk na mbetet gjë tjetër, veç se të themi se kjo kafkë nuk ekziston. Kafka jo vetëm që ekziston, por sipas ekspertëve ajo ka të gjitha cilësitë e nevojshme për të mbajtur një sasi të jashtëzakonshme informacioni. Qarku mikroskopik i kristalit të silikonit që gjendet në të gjithë kompjuterat tanë përbëhet nga i njëjti material si ai i kafkave të kristalta. Dhe po të mendojmë sasinë e informacionit që jemi në gjendje të grumbullojmë në qartje të tilla aq të vogla, atëherë dalim në përfundim se në këto kafka prej kristali mund të mbahet një informacion i jashtëzakonshëm. Nëse këto kafka janë faktikisht qarqe gjigande kompjuterike prej silikoni,
Atëherë ajo që kemi menduar deri më sot për zhvillimin tonë të madh në fushën e teknologjisë është krejtësisht e gabuar. Ne mendojmë se jemi qytetërimi më i avancuar, më i zhvilluar dhe më i sofistikuar që ka ekzistuar në këtë planet. Por kafkat e kristalta e sfidojnë krejtësisht këtë vlerësim, duke na paraqitur mundësinë reale që në të shkuarën në planetin tonë ketë patur qytetërime shumë më të zhvilluara dhe të sofistikuara se sa ai sotmi. Megjithse testimet me karbon radioaktiv nuk kanë dhënë rezultate përfundimtare mbi moshën e këtyre kafkave, tashmë është vërtetuar se ato vinë nga Amerika Latine dhe kanë një origjinë tepër të lashtë. Besoj se këto kafka komunikojnë në disa nivele dhe ato na përcjellin një mesazh të thellë mbi lidhjen tonë me mjedisin që na rrethon dhe me universin. Sipas legjendës, na mbeten edhe 8 kafka të tjera për të zbuluar, që të njihemi me informacionin dhe sekretet që ato fshehin, dhe askush nuk pret që këto objekte të gjenden së shpejti. Besoj se plejt e fiseve vendase këtu kanë të drejtë kur thonë se njerëzimi ka ende një rrugë të gjatë për të bërë në evolucionin e tij. Ne shohim për ditë atë që këta plejt të mançure quajnë dhunë ndaj njeriut dhe ndaj natyrës. Por plejt të maja gjithashtu besojnë se këto kafka të kristalta janë këtu për të na ndihmuar për të zhvilluar më tej, në mënyrë që të jetojmë në harmoni me planetin tonë.